dëshironi të ndiheni të bukur për veten dhe për partneren tuaj? Ne kemi një zgjidhje dhe është 100% bimore. True Shop. Linja e mirënjohur gjermane sjell në treg sapunin Constanta. Për një pastrim të thellë të lëkurës tuaj, redukton aknet dhe njollat që mbeten pas tyre. Kolagjeni Q10+ ka efekt lifting, eliminon njollat dhe jep një hidratim të thellë lëkurës tuaj. Kremi Constanta siguron hidratimin e lëkurës, përmirëson tonin e lëkurës dhe minimizon rrudhat dhe shenjat e moshës. Produkte 100% bimore. I gjeni vetëm në True Shop. True Shop.